Dhe funksioni do merremi tani është funksioni size. Le të vazhdojmë me vazhdimin e ushtrimit 2, dhe thotë që në pjesën e dyshit ne u morëm me gjatësinë e string, dhe për të bërë gjatësinë e stringut, thjesht përdorëm funksionin str. Le të marrim një formë tjetër për të gjetur gjatësinë e stringut. Për shembull, nëse po deklaroj një variabël të tipit të plot me emrin n ose len, duke përdorur funksionin për po thras emrin e variablit str.size, edhe të gjej gjatësinë e saj. Nëse po bëj copy paste këtë pamje, edhe vendos këtu, dhe tani në vend të vendos len. Shikoni se si del. Pra e njëjtë. Ndërkohë që si ne mund edhe të manipulojmë të tilla. Për shembull, nëse do pyetet për shembull që është e njëjtë lengthi dhe size është e njëjtë, pra patjetër është e njëjtë. Atëherë unë mund të testoj në këtë formë, për shembull, marr një string, po them test, dhe për ta testuar atë po marr një formë pojimi të tillë. Po testoj nëse len barabart me n, pra kjo është si forma e if-it, i them yes. Të kundërt, pra pjesa false, no. Ndërkohë mund të afishoj, them, janë të njëjta len dhe size dhe length size. Ndërkohë këtu po afishoj kë test. Dhe shikojmë, dhe pjesa këtu do të dali ose no ose yes. Rastin tonë do yes. Atëherë thjesht po bëj një space dhe shikoj. Pra ky rreshti 15 nuk është asnjë gjë tjetër, por është i ngjashëm me pjesën e if-it. Do të thonë çfarë? Kemi një variabël të tipit string që do marrë vlerën ose true ose false. Kjo varet gjithkohës nga ky kushti këtu. Pra, po patë të tillë forme, pjesa e parë është testi, më pas është pjesa true, dhe në bazë dy pikave është pjesa false.